Çfarë është Islami së i fe, çfarë është së i ideologji, dëhre çfarë është radikalizmi islamik? Islami, në kuptimin e tij fetar, është një fe monoteiste që beson në një Zot të vetëm, në shpalljen hyjnore, në profetët, në botën tjetër dhe në përgjegjësinë morale të njeriut për veprimet e tij. Në thelb, si fe, Islami ndërtohet mbi besimin, adhurimin, moralin, disiplinën shpirtërore dhe marrëdhënien e njeriut me Zotin, por kur Islami del nga hapësira e besimit personal dhe kthehet në program politik, në mjet kontrolli shoqëror, në flamur pushteti, në instrument ndëshkimi, përjashtimi apo imponimi, atëherë ai nuk trajtohet më vetëm si fe. Ai fillon të funksionojë si ideologji. Këtu duhet bërë dallimi i madh, i prerë dhe i domosdoshëm. Besimtari musliman nuk është problem, radikalizmi islamik është problem. Njeriu që falet, agjeron, beson, jeton me moral dhe respekton të tjerët është pjesë normale e një shoqërie të lirë. Problemi lind kur feja përdoret për të zëvendësuar mendimin, për të nënshtruar gruan, për të heshtur kritikën, për të mohuar kombin, për të përbuzur kulturën vendase dhe për të ndarë shoqërinë në të pastër dhe të prishur. 1. Islami si fe. Islami si fe mbështetet në 5 shtylla kryesore: dëshmia e besimit, falja, agjerimi, zekati dhe haxhi për ata që kanë mundësi. Këto janë akte adhurimi dhe disipline shpirtërore. Në këtë kuptim, Islami kërkon që njeriu të jetë i ndërgjegjshëm, i përmbajtur, i drejtë, i mëshirshëm dhe i përgjegjshëm. Në traditën klasike islame, feja nuk është thjesht rit. Ajo përfshin edhe moralin, ndershmërinë, drejtësinë, kujdesin ndaj të varfrit, respektin ndaj prindërve, ndalimin e mashtrimit, urrejtjes, shpifjes dhe padrejtësisë. Një dietar serioz i Islamit do të thoshte se besimi pa moral është i cunguar. Nuk mjafton të mbash shenja fetare në trup, në veshje apo në gjuhë, nëse zemra është e mbushur me arrogancë, urrejtje, përçmim dhe fanatizëm. Feja pa dije kthehet në zakon. Feja pa moral kthehet në hipokrizi. Feja pa arsye kthehet në rrezik. Pra, Islami si fe, në kuptimin e tij shpirtëror, është rrugë adhurimi, vetëdisipline dhe përgjegjësie morale. 2. Islami si ideologji. Islami si ideologji është diçka tjetër. Këtu nuk flasim më thjesht për besimin e një individi, por për përdorimin e fesë si sistem pushteti, si program politik dhe si mjet shoqëror për të komanduar jetën e të tjerëve. Kur dikush thotë, ligji fetar duhet të zëvendësojë ligjin civil. Kur dikush thot, identiteti fetar është mbi identitetin kombëtar. Kur dikush thot, gruaja duhet të mbyllet, të kontrollohet, të heshtë. Kur dikush thot, kush nuk mendon si ne është armik i Zotit, atëherë nuk jemi më te feja si besim personal. Jemi te feja si ideologji sunduese. Ideologjia fetare ka një rrezik të madh. Ajo e merr Zotin si emër, por shpesh kërkon pushtet për njeriu. Ajo flet për qiellin, por vepron mbi tokën për kontroll. Ajo përdor fjalë të shenjta, por synon bindje të verbër. Ajo nuk kërkon besimtar të lirë, kërkon turma të nënshtruara. Në këtë pikë, Islami si ideologji nuk është më thjesht religjion. Ai bëhet sistem politik, kulturor dhe shoqëror që tenton të formësojë ligjin, familjen, veshjen, edukimin, gjuhën, artin, moralin publik dhe identitetin kolektiv sipas një leximi të ngushtë fetar. 3. Çfarë është radikalizmi islamik? Radikalizmi islamik është deformimi ekstrem i fesë në një ideologji përjashtuese, kontrolluese dhe shpesh armiqësore ndaj lirisë, dijes, pluralizmit dhe identitetit lokal. Radikali islamik nuk mjaftohet të besojë vetë. Ai kërkon të imponojë. Nuk mjaftohet të falet vetë. Ai kërkon të gjykojë të tjerët. Nuk mjaftohet të ndjekë rregullat e veta. Ai kërkon që shoqëria të jetojë sipas urdhrave të tij. Nuk e sheh fen si marrëdhënie me Zotin, por si armë kundër njeriu. Radikalizmi islamik shfaqet kur feja kthehet në instrument për të kontrolluar gratë, të sulmuar mendimin e lirë, të poshtruar kulturën kombëtare, të përjashtuar ata që mendojnë ndryshe, të vendosur përkatësinë fetare mbi gjuhën, historinë dhe kombin, të krijuar ndarje mes neve dhe atyre, të trajtuar kritikën si armiqësi ndaj fesë. Ky është thelbi. Radikalizmi nuk është thjesht besim i fortë. Besim i fortë mund të ketë edhe një njeri i mirë, i qetë, i ditur dhe i respektueshëm. Radikalizmi është kur besimi shndërrohet në arrogancë, në imponim, në urrejtje dhe në projekt dominimi. 4. Dallimi mes besimtarit dhe radikalit. Ky dallim duhet thënë qartë, sepse pa këtë dallim bëhet padrejtësi. Besimtari musliman mund të jetë qytetar i mirë, shqiptar i mirë, prind i mirë, fëmijë i mirë, punëtor i ndershëm dhe njeri me moral. Ai mund të ruajë fenë e tij pa e sulmuar identitetin e tjetrit. Mund të falet pa fyer kombin. Mund të agjerojë pa përbuzur kulturën. Mund të besojë pa imponuar. Radikali, përkundrazi, nuk e pranon këtë bashkëjetesë. Ai kërkon përplasje. Ai ushqehet me ndarje. Ai ka nevojë për armik. Nëse nuk ka armik, e krijon vetë, herë perëndimorët, herë laikët, herë gratë të lira, herë kombëtaristët, herë të krishterët, herë muslimanët që nuk janë si ai. Besimtari e përdor fen për të rregulluar veten. Radikali e përdor fen për të kontrolluar të tjerët. Besimtari kërkon paqe me Zotin. Radikali kërkon pushtet mbi njerëzit. Besimtari ka për ulësi. Radikali ka arrogancë. Besimtari lutet. Radikali akuzon. Besimtari jeton fen. Radikali e politizon fen. 5. Radikalizmi dëhre. Radikalizmi islamik ushqehet shumë shpesh nga mungesa e dijes së thellë. Jo çdo njeri që citon tekst fetar është i ditur. Jo çdo njeri që përdor fjalë arabe është dietar.
Jo çdo njeri që flet me ton të ashpër për fen e kupton fen. Dia islame klasike ka pasur shkolla, debat, metodologji, interpretim, kontekst, gjuhësi, jurisprudencë, etik dhe filozofi. Radikali zakonisht i heq të gjitha këto dhe merr vetëm urdhrin e prerë, fjalën e shkëputur, ndalimin, dënimin, frikën dhe bindjen. Ky është varfërimi i fesë. Një fe e madhe nuk mund të kuptohet me slogane. Nuk mund të reduktohet në britma, etiketime, sharje dhe urrëtie. Feja kërkon dije, maturi, përullësi, kontekst dhe ndërgjegje. Radikali nuk i do këto, sepse këto e bëjnë njeriu të mendojë. Dhe njeriu që mendon nuk komandohet lehtë. 6. Radikalizmi dëhre kombi për shqiptarët. Çështja është veçanërisht e ndjeshme. Shqiptarët historikisht kanë mbijetuar si komb jo sepse kanë qenë një fe e vetme, por sepse kanë mbajtur gjuhën, gjakun, kujtesën, zakonet, flamurin dhe ndjenjen kombëtare mbi ndarjet fetare. Shqiptari ka qenë musliman, katolik, ortodoks, bektashi, laik, por ka mbetur shqiptar kur nuk e ka lejuar fen të bëhet thik ndarse kundër kombit. Prandaj çdo ideologji që kërkon ta vendosë përkatësinë fetare mbi shqiptarin bie ndesh me vetë historinë shqiptare. Shqiptaria nuk është kundër fesë. Shqiptaria është çatia e përbashkët që i ka mbajtur fet pa e coptuar kombin. Radikalizmi islamik bëhet i rrezikshëm kur përpiqet ta paraqesë kombin si të parëndësishëm, gjuhën shqipe si dytësore, historinë shqiptare si të pavlerë dhe identitetin kombëtar si pengesë për një identitet fetar më të madh, më abstrakt, më ndërkombëtar. Kjo nuk është thjesht çështje fetare. Kjo është çështje civilizuese, kulturore dhe kombëtare. 7. Radikalizmi dëhre gruaja. Një nga shenjat më të qarta të radikalizmit është raporti me gruan, kur gruaja trajtohet si pronë morale e burrit, kur vajzës i kufizohet shkolla, puna, veshja, liria dhe zëri, kur nderi i familjes vendoset mbi trupin dhe vullnetin e saj, kur feja përdoret për ta mbyllur, për ta friksuar, për ta kontrolluar, atëherë kemi hyrë në zonën e radikalizmit, një shoqëri që e mat moralin vetëm te gruaja, por i fal burrit hipokrizin, dhunën, arrogancën dhe padijen. Nuk është shoqëri fetare. Është shoqëri patriarkale që përdor fen si mbulesë. Dinjiteti i gruas nuk është kërcënim për fen. Liria e saj nuk është armik i Zotit. Shkollimi i saj nuk është prishje morale. Zëri i saj nuk është turp. Përkundrazi, një shoqëri që friksohet nga gruaja e ditur, e lirë dhe e ndërgjegjshme tregon se problemi nuk është feja, por pushteti mashkullor i maskuar me fe. 8. Radikalizmi dëhre gjuha. Një tjetër pikë delikate është gjuha. Në islamin klasik, arabishtja ka rëndësi të veçantë liturgjike sepse lidhet me tekstin e Kuranit. Por kjo nuk do të thotë se njeriu duhet ta përbusë gjuhën e vet për shqiptarët. Gjuha shqipe është shtylla e identitetit kombëtar. Një besim që e largon njeriu nga gjuha e nënës, nga kujtesa e të parëve dhe nga kultura e vendit të vet, nuk po e bën më të devotshëm, po e bën më të shkëputur nga rrënjët. Feja që nuk flet me zemrën e popullit mbetet e huaj. Dhe Zoti, në kuptimin më të thellë shpirtëror, nuk ka nevojë për gjuhë të huaj që të kuptojë njeriu. Njeriu mund të lutet me gjuhën e nënës, me lotin e vet, me dhimbjen e vet, me shqipen e vet të njohësh. Arabishten si gjuhë të tekstit fetar është një gjë. Të përbuzësh shqipen në emër të fesë është diçka krejt tjetër. E para është traditë fetare. E dyta është varfëri kulturore. 9. Radikalizmi si projekt identitar. Radikalizmi islamik nuk synon vetëm ta bëjë njeriu më fetar. Ai shpesh synon ta rindërtojë identitetin e tij nga e para. Ai i thotë, mos u identifiko më me kombin, por vetëm me umetin, mos u identifiko më me historinë tënde, por me historinë e një bote tjetër, mos u identifiko më me gjuhën tënde, por me një gjuhë të shenjtëruar, mos u identifiko më me kulturën vendase, por me modelin e importuar, mos e shih veten si shqiptar i një feje, por si pjesë e një projekti fetar mbi kombëtar. Ky është momenti kur radikalizmi bëhet kërcënim për identitetin kombëtar. Jo sepse një shqiptar nuk mund të jetë musliman. Sigurisht që mundet. Por sepse një shqiptar nuk duhet të bindet se për të qenë besimtar duhet të jetë më pak shqiptar. Ky është mashtrimi më i madh ideologjik, ta bindësh njeriu se rrënjët e tij janë pengesë për besimin e tij. 10. Shenjat e radikalizmit islamik. Radikalizmi mund të dallohet nga disa shenja të qarta, kur dikush e sheh çdo kritik si sulm ndaj fesë, kur përdor fjalor përjashtues, kafir, armik, i prishur, i shitur, pa fe, kur përbuz flamurin, kombin, gjuhën dhe historinë shqiptare, kur kërkon ndarje të fortë mes burrave dhe grave në çdo hapësirë shoqërore, kur i vendos gratë nën kontroll moral të familjes apo komunitetit, kur uren artin, muzikën, kulturën dhe mendimin e lirë. Kur e sheh demokracinë, ligjin civil dhe shtetin laik si armiq, kur sheh komplot në çdo debat, kur e quan veten më të pastër se të tjerët, kur nuk pranon pyetje. Radikalizmi fillon aty ku mbaron pyetja. Sepse pyetja kërkon mendim. Mendimi kërkon liri. Liria është armiku më i madh i çdo fanatizmi. 11. Pse është i rrezikshëm? Radikalizmi islamik është i rrezikshëm sepse nuk mjaftohet me jetën private të besimtarit. Ai kërkon hapësirën publike. Kërkon shkollën. Kërkon familjen. Kërkon gruan. Kërkon ligjin. Kërkon gjuhën. Kërkon mendjen. Ai nuk vjen gjithmonë me dhunë të hapur. Shpesh vjen me moralizim. Me turpërim. Me presion. Me këshilla. Me ndarje sociale. Me kontroll familjar. Me friksim të vajzave. Me heshtje ndaj mendimit ndryshe. Rreziku i tij nuk është vetëm fizik.
është kulturor, është psikologjik, është shoqëror, është kombëtar. Një shoqëri nuk radikalizohet brenda natës. Ajo radikalizohet kur hesht ndaj shenjave të vogla, kur një vajzë turpërohet pse vishet sido, kur një fëmijë mësohet të urrejë tjetrin, kur gjua shqipe quhet e pamjaftueshme për Zotin, kur flamuri shihet si dytësor, kur dia zëvendësohet me dogmë, kur familja pranon kontrollin si moral 12. Çfarë duhet bërë? Përgjigjja ndaj radikalizmit nuk duhet të jetë urrejtja ndaj muslimanëve. Kjo do të ishte gabim moral, intelektual dhe politik. Përgjigjja duhet të jetë dije, shtet ligjor, edukim, kulturë kombëtare, mbrojtje e grave, mbrojtje e fëmijëve, gjuhë shqipe, debat i hapur dhe dallim i qartë mes fesë dhe ideologjisë. Duhet mbrojtur e drejta e çdo njeriu për të besuar. Por duhet mbrojtur po aq fort edhe e drejta e çdo njeriu për të mos u nënshtruar nga ideologjia fetare e dikujt tjetër. Shteti duhet të jetë laik jo për të luftuar fen, por për të mbrojtur të gjitha fetë dhe të gjithë qytetarët nga dominimi i njërës palë mbi tjetrën. Shkolla duhet të mësoj histori, mendim kritik, gjuhë, kulturë dhe qytetari. Sepse aty ku ka dije, fanatizmi ka më pak teren. Aty ku ka qytetar të lirë, radikali ka më pak pushtet. Aty ku ka gra të shkolluara dhe burra të ndërgjegjshëm, ideologjia e kontrollit dobësohet. Islami si fe është besim, adhurim, moral dhe marrëdhënie shpirtërore me Zotin. Islami si ideologji është përdorimi i fesë për të organizuar pushtet, kontroll dhe ndikim mbi shoqërinë. Radikalizmi islamik është deformimi më i rrezikshëm i kësaj ideologjie. Ai e merr fen dhe e kthen në armë kundër lirisë, kundër dijes, kundër gruas, kundër kombit, kundër gjuhës dhe kundër mendimit të lirë. Prandaj duhet thënë qartë, nuk luftohet besimi, luftohet fanatizmi. Nuk sulmohet besimtari, kundërshtohet radikali. Nuk poshtërohet feja, por demaskohet përdorimi i saj si mjet pushteti. Një shqiptar mund të jetë musliman, katolik, ortodoks, bektashi, laik apo agnostik dhe prapë të jetë plotësisht shqiptar. Por askush nuk ka të drejtë t'i thotë shqiptarit se për të qenë besimtar duhet të harrojë gjuhën, kombin, historinë dhe lirinë e vet. Feja që e bën njeriu më të ndershëm është bekim. Feja që e bën njeriu më arrogant është rrezik. Feja që e afron njeriu me moralin është dritë. Feja që e kthen njeriu në gjykatës të gjithëve është errësirë. Dhe çdo ideologji që kërkon të sundojë mendjen e lirë duhet kundërshtuar me dije, me guxim dhe me qartësi.